Besimet e fshehta fetare sfidojnë ato tradicionale. Ato zbehin dallimin ndërmjet përkushtimit dhe herezisë. Shumë prej tyre janë hibride të shumë teologjive. Këto besime të përzierë fetare kanë një mënyrë interesante të ngacmimit të strukturave të pushtetit, sidomos kur lëvizjet dalin nga shtresat e ulta apo përmbajnë ide të huaja. Disa prej tyre besimeve janë bërë dhe më të errëta, duke kufizuar misteret e tyre më të thella, një grushti të ngushtë klerikësh drejtues. Alavitët, një në 12 sirian është Alavit, praktikues një sekti të fshehtë islamit që daton në shekullin e 9. Këta shiit adhurojnë si Zot Aliun, thjeshtrin e profetit Muhammed, mohojnë që gratë kanë shpirt dhe besojnë tek krimi shërimi. Candomblé. Ky besim fetar mbërriti në Brazil me anijet e skleverve. Është një përzierje besimit katolik me ndarimin tradicional të shpirtrave të Afrikës Perëndimore. Zoti i tyre i gjithfuqishëm ndihmohet nga shpirtrat ndihmës më të vegjël, si dhe udhëheqës shpirtëror personal. Praktikuesit nuk besojnë tek e mira apo e keqja, por vetëm tek fati personal. Kakure Kiri Shitan janë të krishterët e fshehtë Japonisë. Pasi shoguni Tokugawa e ndaloi fenë tyre, besimtarët filluan ta praktikonin atë në fshehtësi. Jazidët. Me 700 mijë anëtarë në të gjithë botën, besimi jazid është aq i fshehtë saqë shumë nga elementët e tij nuk janë të njohur dhe nga vetë besimtarët. Librat e tyre të shenjtë mbahen të fshehura nga klerikët dhe ato duhet të betohen që në fillim të mos zbulojnë kur sekretet e tyre. Santeria ose rruga e shenjtorëve u sol në Kub nga sklevrit. Është zhvilluar në plantacionet e sheqerit në shekullin e 17, kryesisht në mesin e komunitetit nigerian të Yorubas, të cilët i përdorën shenjtorët katolik si analog të orishave të tyre, shpirtra gjysmë hynor. Për shekuj me radhë, santeria u dënua, fillimisht nga sundimtarët katolik të ishullit e pastaj nga Fidel Castro antifetar.